Ndoshta pak nga lexuesit e tij e din, por pjesa dërmuese e veprave të Dino Buzzatit lindën në redaksinë e Corriere della Sera, ku ai punoi për shumë vite si gazetar, sidomos i kronikës së Zez. Absurditetin e realitetit ku jetonte e zhvendosi në letërsinë që shkroi. Me priardhje nga një familje fisnike dhe i diplomuar për drejtësi, një pjesë të jetës Buzzati e kaloi si korrespondent lufte, një eksperiencë që la gjurmë në shkrimet e tij. E quanin Kafka Italis, një mveshje që nuk e pranoi kurrë. Volumi i titulluar Kryeveprat është përmbledhja më e plotë që vjen në Shqip nga Buzzati, një omazh që i bëhet shkrimtarit të madh italian. Përmbledhja është e njëjtë me botimin në italisht të Mondadorit dhe përfshin dy romane, Shkretëtira e Tartarëve e 1940-s, Një dashuri e 1963-shit, si dhe antologjin prej 60 tregimesh të 1958-s, me të cilën Buzzati fitoi çmimin më të rëndësishëm letrar në Itali, Strega. 30 prej këtyre tregimeve vinë për herë të parë në Shqip. Në të vërtetë është një omazh për prodhuesin Dritan Çelën, në të cilin kemi përfshirë dy romane të Shkretëtira e Tartarëve dhe Një dashuri. Është një omazh përveç shkrimtarin, monumentet e cilit bëhen me libra, po pse jo edhe me përkthimin e 60 tregimeve të ardhura nga pena e Hasanbrekut. I kemi sjellë këto tregime sepse në fund të fundit pa njohur tipologjinë stilistikore, pa njohur gjuhën, pa njohur filozofinë, jo vetëm të tekstit, por edhe të filozofinë e vetë Buzzatit, nuk mund të sillni një përmbledhje dhe kemi një mendim të plotë ndaj këtij shkrimtari të madh.